sahabë, ec. Ec, ju po deshet, unë nuk do vi. Përse? Nuk e di. Nuk më pëlqen ky vend. Shumë mirë është. Shumë qytet i bukur. Mirë, mirë, ikni ju po deshet. Unë nuk do vi. Në ku do vesh? Në Shqipëri. Por ti skelet. Do vetën e kam. Në qoftë se jo sot, nesër duhet ikni. Pse u bir? Po çfarë pije do bë? Ti nuk do jetë ikje. Nuk më kujtohet. Ti nuk do jetë ikje me vrap. Me duket, po e të pronë, Alfred. Para se të njohim krushjet, do jetë ikje. E tani që i pen rove me anje. Po, jo. Po. Po, apo jo? Do me thënë po. Ndrova mendje se pash sa njerëz të mërë janë. Më duket ka marruar gjithçka. Jo vetëm do ikni ju, po do vi dhe unë me ju. Po pritu, Alfred. Njerëzit po na bëjnë një ofertë. Se është vonë, ca kushte. Po shtërua se fare. Ho, bir, hajde në vete. Na doken nga shpje ministrit dhe nuk e dim kush po na kërkon dhe ku. Po, po unë kam tur të besi ku nuk jam shqiptar. Nuk e kuptoj. Pëngojmë këtu në koridorët. Do me thëni ke vendosur. Do vemi në këdunari. Ec, po ta thonë. Ec! Nuk të kalojmë mirë në këdunari. Një gjë e keke do ndodhit. Ku e diti? Kam një paradjenjë. Mirë, mirë. Hajde, baruam. E shumë të përgjuse, more, do jemi në këdunari. Këta nuk doja. Por nuk gëzohesh që do sojmë djalin tonë. Për djalin gëzohem, për të tjera nuk gëzohem. E çfarë të tjera? Asgjë, sa të mirë.